Shikues nderuar, mirëmbrëma. Çështja e dialogut me Serbinë dhe ajo e taksës ndaj produkteve serbe dhe atyre bosnjake vazhdon të mbetet temë aktuale. Për këtë çështje sot në Kosovë po qëndrojnë zyrtarët e Këshillit Kombëtar të Sigurisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës John R. dhe Brett Berkeley. Në orët e pasdites ata u pritën në takim të përbashkët nga presidenti i Republikës Hashim Thaçi dhe kryeministri Ramush Haradinaj. Siç bën të ditur në një njoftim nga presidenca, presidenti Thaçi dhe kryeministri Haradinaj me zyrtarët e lartë amerikanë kanë biseduar për marrëdhëniet bilaterale ndërmjet Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për situatën politike në Kosovë dhe rajon, si dhe për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Erth dhe Berkeley kanë ripërsëritur qëndrimin e qartë të administratës amerikane që taksa duhet të suspendohet me qëllim që të vazhdojë dialogu dhe përpjekjet për arritjen e një marrëveshjeje gjithëpërfshirëse ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, thuhet në komunikatën e lëshuar nga presidenca. Thaçi ka siguruar zyrtarët e lartë amerikanë se me asnjë kusht dhe në asnjë rrethan Republika e Kosovës nuk do t'i rrezikojë marrëdhëniet ndërshtetërore dhe miqësore me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, theksohet në komunikat. Përmes një komunikate është shprehur edhe kryeministri Haradinaj, i cili ka ritheksuar se Kosova është angazhuar në mënyrë të pathyeshme për të forcuar demokracinë dhe institucionet e saj. Sipas tij, Kosova është e gatshme për marrëveshje ligjërisht obliguese që rezulton me njohje reciproke në kufit ekzistues dhe Kosovën e 17 shkurtit të vitit 2008, e po ashtu thekson se vendi është i gatshëm për marrjen e të drejtave dhe detyrimeve të antarësimit në NATO, OKB dhe BE-s dhe në organizata tjera ndërkombëtare, e po ashtu dhe për marrëdhëniet e mira fqinësore. Për të diskutuar për këto tema në studio sonte kemi të ftuar profesorin universitar dhe ish sekretarin e Ministrisë së Punëve të Jashtme, Nagip Skenderi. Prof, mirëmbrëma, mirë se ardhët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesë. Kemi po ashtu dhe profesorin tjetër universitar Nasser Bayaziti, profesor, mirëmbrëma, mirë se ardhët. Mirë se u gjeta. Analistin Albinot Maloku, Albinot, mirëmbrëma dhe mirë se ardhët. Si dhe po ashtu edhe ish zëvendësministrin e jashtëm, gazetar dhe analist Emanuel Demaj. Emanuel, mirëmbrëma, mirë se ardhët. Atër, para se të fillojmë pra me diskutimin me mysafirit e ftuar, do të ndjekim kronikën e vazhdim të kolegës Shqeponia Osmanaj rreth vizitës së sotme të delegacionit amerikan dhe takimeve që paten me liderët e Republikës së Kosovës. Këta janë zyrtarët e lartë amerikan për siguri. Ata të mërkurën u pritën në takim të përbashkët nga presidenti Thaçi e kryeministri Haradinaj. Kryeministri Ramush Haradinaj përmes prononcimit në Facebook tha se Kosova është e angazhuar në mënyrë të pakthyeshme për të forcuar demokracinë dhe institucionet e saj. Sipas tij, Kosova është e gatshme për marrëveshje ligjërisht obliguese, që rezulton me njohje reciproke në kufit ekzistues. Ai ka shtuar që marrëveshja gjithëpërfshirëse, ligjërisht obliguese, do të përfshijë edhe rregullimin e kapitullit të tregtisë së lirë në mes të Kosovës dhe Serbisë. Gjithashtu, ai ka shprehur mbështetjen në vlerat e një shoqërie shumë etnike të bazuar në të drejtat e njerëzit për të gjithë qytetarët dhe komunitetet e saj. Kryeministri thekson se Kosova i mbetet besnik miqësisë së përhershme dhe bashkërendimit të politikave me SBA-n. Ndërkohë, zyrtarët e lartë amerikan të Këshillit Kombëtar të Sigurisë së SBA-s kanë ripërsëritur qëndrimin e qartë të administratës amerikane që taksa duhet të suspendohet me qëllim që të vazhdojë dialogu dhe përpjekjet për arritjen e një marrëveshjeje gjithëpërfshirëse ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Tutje ka deklaruar edhe presidenti Thaçi përmes një komunikate ku ka thënë se institucionet e vendit duhet të ndërmarrin sa më shpejt veprimet konkrete në përputhje me këshillat miqësore të SBA-s. Thaçi ka shtuar se këto vendime duhet të jenë në funksion të ruajtjes dhe forcimit të bashkëpunimit tonë shtetëror për dialog dhe marrëveshje paqësore. Ndoqë pra kronikën e kolegës Shqeponia Osmanaj, vazhdojmë tani debatin me të ftuarit tanë në studio. Profesor Nagip, dëgjuam pra dhe këtë përmbledhje që pat kolege rreth kësaj vizite, si vlerësoni në fakt këto vizite delegacionit amerikan, sepse është qëllimi vetëm vrehet ajo konfirmimi i partneritetit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po njëkohësisht të mos thënë presioni pa ato këshillat për pezullim apo suspendim të taksës ndaj produkteve serbe, në mënyrë që të hapet rrugë proceseve tjera të dialogut edhe ato të integrimit. Konsideroj që vizita e delegacionit amerikan dhe vizitat e tjera të cilat bëhen në kuadër të vizitat të shumta të cilat vinë nga vendet e Bashkimit Evropian dhe nga Brukseli, sidomos për heqjen e respektivisht suspendimin e taksës
që është vendosur ndaj produkteve me origjinë nga Serbia dhe Bosnia dhe Hercegovina nga shteti i Kosovës ose qeveria e Kosovës, kanë të vënë me një afirmim të mëtejmë të shtetit të Kosovës në aspektin e një sovranitetit, të cilët me këtë rast qeveria e Kosovës ka dëshmuar që vendosja e taksës e ka forcuar në raportet ndërkombëtare karshi Serbisë, e cila dihet që kohët e fundit respektivisht në këto 20 vitet e pas lutjes, po edhe në vitet e pas pavarësisë ka bërë një presion dhe tërësni të jashtëzakonshme ndërkombëtare kundër afirmimit ndërkombëtar të Kosovës. Në këtë kontekst ajo ka luftuar me gjitha mjetet e mundshme, duke bërë si them edhe luftimin e parimeve të CEFTA-s dhe parimeve të tjera integruese ndërkombëtare, që është edhe ajo antare, mirë por në këtë kontekst konsideroj që efekti politik i taksës e ka arritur si them maksimumin e vetë, dhe në këtë rast nga ana ime mendoj që qeveria e Kosovës do duhet të ndëgjojë partnerët ndërkombëtarë, sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe mos të vinë nga një miqësi që kemi kalitur në këtë kohë deri tek një armiqësi ose të një ftofje marrëdhënieve, nga se kjo është si them e kristalt. Kohët e fundit që shihet se shteti i Serbisë po fiton në këtë parim ose me këtë rast në aspektin ndërkombëtar, duke u paraqitur në thojza si viktim karshi partnerët ndërkombëtarë, respektivisht me vendimin e qeverisë Kosovës. Edhe pse qeveria e Kosovës ka pas drejt, sepse turistnia ndërkombëtare e Serbisë, sidomos në aspektin diplomatik, kundër njohjes, kundër antarësimeve në UNESCO, në Interpol e kështu me radhë, që na ka luftuar me të gjitha mjetet e mundshme, qoftë diplomatike, qoftë ekonomike e kështu me radhë, megjithatë nuk e ka ndonjë peshë të madhe në aspektin ekonomik të Serbisë, se dihet që statistikat në Serbi dëshmojnë që Serbia diku në vit 17 miliardë euro ka eksport, dhe në Kosovë ka afro 500 milion, ndërmjet 400 dhe 500 milion euro eksporte. Megjithatë kjo nuk është një trend shumë i fuqishëm që e dëmton Serbinë, sa është një trend i fuqishëm në aspektin pozitiv që Serbisë i jep karshi ndërkombëtar në këtë rast të Kosovës. Profesor, do të flasim pastaj edhe për efektet edhe për këto shumën e vlerave që bëhet eksporti dhe importi i mallrave nga të dyja anët. Profesor, nëse konsideroni që në fakt edhe kjo vizitë është në vazhdim atij presionit, po them kushtimisht pozitiv ndaj Kosovës për suspendim apo pezullim të taksës ndaj produkteve serbe. Besoj që ardha në Kosovë domethënë Këshillit të Sigurisë amerikane është dëshmon që Amerika është seriozisht e interesuar që të hiqet taksa, por njëkohësisht me këto lëvizje që bën Amerika dhe faktorizon, domethënë jep rëndësi qeverisë Kosovës dhe udhëheqësisë së saj, por Rusia, domethënë faktori politik të shqiptar duhet i merr këshillat qëllim mira të miqve me shumë kujdes, të jetë veçanërisht miqve të SBA-s, pra jo vetëm t'i merr me këshill, po çdo lëvizje ta bëjnë me koordinim të plot me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me faktorët që ja dën mirën Kosovës. Nuk mjafton të thuhet vetëm jemi miq, kemi interesa të përbashkëta tjera, por ky koordinim nuk bën në asnjë moment të lëshohet. Çdo lëvizje, çdo aktivitet në dialog, në raporte me vendet evropiane, me gjitha, veçanërisht me SBA-n, nuk kam thonë gjithmonë. Po ashtu politika kosovare nuk do të jetë e çakorduar ndërmjet vete, por të jetë unike karshi zhvillimeve që janë shumë të rëndësishme për Kosovën e përgjithësi. Duhet të lihen në anash të gjitha, do është shumë keq kur dëgjon opinione të ndryshme nga presidenca, parlamenti e kryeministria. Është momenti i fundit që t'i marrë me seriozitet këtë fakt, pezullimin e taksave. Albinot, e di që keni qenë vazhdimisht i inkuadruar dhe njohuri me gjitha këto procese, jemi dëshmitar të atyre kërkesa nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe partnerët tjerë të Kosovës nga BE-ja për pezullim të kësaj takse. Nga ana juaj, si shihni edhe këto vizite sot me të delegacionit amerikan, po njëkohësisht edhe ato kërkesat për suspendim të taksës? Faktikisht, vizita gjithsesi që është e mirë, për se në Republikën e Kosovës ka kohë që nuk kemi pas në një vizitë, dhe sikur na ka marrë malli për vizita të këtij niveli ose niveleve të ngjashme, pavarësisht që është në hierarkinë shtetërore të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, ky delegacion, nuk po them ai ulti mirë, po ndër më të ultit, që provon gjej në zgjidhje në situatën që ndodhet Kosova,
Në rekomandimet e mia dhe në çështjen tëme, kam thonë disa herë dhe po e përsëris se këto. Bashkimi Evropian nuk duhet përfillet në asnjë mënyrë presioni reagimet e Bashkimit Evropian në raport me taksën. Pra, qeveria e Republikës së Kosovës duhet vazhdoj të ketë këtë qëndrim dhe të respektoj maksimalisht këtë vendim. Shqetësimi jam është apo respektohet mirëfilli vendimi, pse po e them te, po e them për arsye se modrat nga Serbia në Republikën e Kosovës vazhdojnë të jenë prezente, çmimi i tyre nuk ka livrit, pra nuk ka ngritje të çmimit dhe kjo pak është shqetësuese. Pra unë po dua që ky vendim me të vërtetë kontrollohet realizimëria e këtij vendimi. Po se janë dyshime që janë importuar mallat përmes Maqedonisë. Për arsye se çmimi nuk ka lëviz dhe modrat gjenden nëpër dyqanet edhe qendrat hektare në Republikën e Kosovës gjithandej. Dhe ky është shqetësimi jam, për arsye se nga kjo situatë ka mundësi që të përfitojnë grupe të caktuara të interesit që gjithsesi janë dëmtuese për ekonominë dhe për jo vetëm për ekonominë, për synimet e vendit për të treguar serioz me këtë taks. Sa i përket rekomandimeve të Shtetit Bashkuar të Amerikës, qeveria e Kosovës duhet të respektojë mendimet e SBA-s, mirë po vendimi është prapë po them i Republikës Kosovës dhe ky vendim është që taksa të jetë dhe unë jam lidhëtar që kjo taksë të mos luaj veni. Në qoftë se luan taksa veni atëherë gjithsesi, nisur nga fakti që qeveria e Kosovës është fut, po e përdori shprehjen all in me këtë çështje, duhet shkojë edhe qeveria e Kosovës zbashku me taksën. Përndryshe, çdo ndryshim i kursorit të kryeministit Haradinaj në raport me taksën kishte me qenë vazhdimësi, po them ashtu, e një mendësie që në opinionin publik rregullisht përmenet, se gjëja kryeministi aktual Haradinaj në kohën në kësaj ishte çështja e demarkacionit, ky u kthye dhe unë po shpresoj fuqishëm që mos të ripërsëritet. Kjo për arsye se herën e parë disi jo nuk që falet, mirë po është më e pranueshme se konsiderohet si gabim ose gjë, mirë po herën e dytë, dhe nëse është marrë ky vendim, është ndër vendimet, e kam thënë disa herë dhe po e përsëris, është ndër vendimet më së pakti të analizuar para vendosjes. Mirë, po mbas që është vendos, qeveria e Republikës së Kosovës duhet të tregohet konsistente dhe taksa në asnjë mënyrë të mos largohet nga raportet e tona me Serbinë. Emanuel, para se të fillojmë tek ju, kemi tani në linje të drejt për drejt nga Parisi profesorin universitar Valen Murteza, sigurisht që do të jetë më interes edhe opinioni i tij rreth këtyre zhvillimeve politike në vend dhe njëkohësisht ndikimin që kanë këto zhvillime dhe në afirmimin dhe njëkohësisht forcimin e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Profesor, nëse po dëgjojmë mirëmbrëma? Mirëmbrëma, po dëgjojmë mirë, shpresoj që po dëgjojmë mirë edhe nga këtu. Atëherë, faleminderit fillimisht shumë që ke këtë përkushtim edhe këtë përgjigje pozitive çdo herë që ne kemi nevojë që të jeni pjesë e këtyre debateve televizive dhe me siguri tani do të jetë me interes të marrim edhe opinionin tuaj rreth vizitës së sotme të delegacionit amerikan për Kitazim me kërkesën e vazhdueshme të tyre për pezullim apo suspendim të taksës ndaj produkteve serbe dhe pastaj edhe vazhdimin e procesit të dialogut ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit. Po, vizita e zyrtarëve të lartë amerikanë sot në Kosovë, pra nga Këshilli për Siguri Kombëtare i Shteteve të Bashkuara, është një vizitë kuptim plot. Dhe kur e themi këtë, kemi parasysh disa aspekte të rëndësishme që ndërlidhen me këtë vizitë, si dhe me qëllimet që ka kjo vizitë, gjithsesi pune në një moment tepër të rëndësishëm, kur dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë është në një udhkryq, apo si quhet në termin diplomatik, në kapsuar një nyje, e cila kërkon një zgjidhje tani. Pastaj, kjo tregon edhe një dimension tjetër që u përmend edhe nga kolegët aty, vëmendja dhe angazhimi i qeverisë amerikane për proceset në Kosovë, po në rajon në përgjithësi. Kjo është gjithsesi tepër me rëndësi në këtë moment. Po ashtu, unë do doja që të theksoj edhe dy elemente tjera të rëndësishme. Kjo vizitë në Kosovë, pra sot në Prishtinë, vjen pas takimeve në Beograd me zyrtarët e qeverisë së Serbisë, që do të thotë që kjo vizitë ka një karakter më të gjerë se sa vetëm Kosovën në agjendë dhe po ashtu
Edhe një element tjetër më rëndësi që ka mundur ta vërej është se takimi sot në Prishtinë është bërë i përbashkët, në të cilën kanë marrë pjesë edhe presidenti i Kosovës, edhe kryeministri i Kosovës, bashkë me dy të deleguarit, si dhe me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara në Kosovë. Kjo e ka një kuptim shumë të fuqishëm në këtë moment, sepse për fat të keq, muajve të fundit në Kosova ka filluar të flas me disa zëra për disa çështje për cilat do duhet të fliste me një zë. Dhe shpesh herë, edhe këtë duhet ta them, që liderët, zyrtarët amerikanë kanë bërë bashkë liderët e Kosovës në mënyrë që mos të mundet askush pastaj siç mund të ketë ngjarë ndonjëherë që të transmetoj mesazhe të ndryshme për publikun apo edhe për zyrtarët amerikanë. Prandaj, duke pasur parasysh që do të jenë edhe ndonjë takim nesër, kjo vizitë, këto takime pune janë tepër të rëndësishme dhe do të mundsojnë që nga dora e parë të dy palët, nga aktor dhe faktor më pesh në skenën edhe amerikane, po edhe në Kosovë sidomos, të informohen dhe të informojnë varësisht nga cili këndvështrim po flasim, dhe të shpalosen kërkesa dhe të pranohen kërkesa nga të dy palët dhe po ashtu këshillat, cilat janë shumë të nevojshme nga ana e qeverisë amerikane për gjithë procesin apo për gjitha proceset në cilat po kalon Kosova, po edhe rajoni, dhe me theks të veçantë me dialogun me Serbinë. Edhe një gjë tjetër dhe pastaj po e përmbyll mendimin tim, me siguri pas kësaj vizite dhe takimeve që unë po besoj që do duhet të jenë dhe s'ka se si të jenë ndryshe, të jenë shumë konstruktive në një klimë miqësore të shkëmbimit të ideve për gjetjen e formave më të mira për të punuar për interesat nacionale edhe të Kosovës, po edhe të Shtetet të Bashkuara, në të cilat takime pastaj do të dilnin rezultate dhe do të pasonin veprime të caktuara e cilat do të shkaktonte një progres për ecjen e Kosovës edhe në procesin e dialogut, po edhe në proceset e mëtejshme të integrimeve evropiane. Dua të theksoj edhe një element tjetër, destruktiviteti i qeverisë së Serbisë në mënyrë konstante, ata liderët shtetëror, duke përfshirë presidentin edhe kryeministrin, janë bërë si aktor dramash, herë qajnë dhe herë kërcënohen dhe nuk ka pasur ndonjë përmirësim për fat keq edhe tonin në radhë parë, po edhe gjithë rajonit që nga 20-30 vitet e kaluara, dhe kjo e vështirëson gjithë këtë kontekst edhe për kundër disponimit pozitiv apo vullnetit pozitiv edhe të Kosovës për të kaluar disa probleme, po edhe të angazhimit të komunitetit ndërkombëtar të Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Gjithsesi, besoj që pas këtyre takimeve do të kemi një momentum të ri i cili pastaj do të sjellë një ndryshim në këtë situatë udhkryqi në cilën gjendet Kosova, po edhe dialogu me Serbinë, dialogu i Brukselit. Profesor, në base kemi këtu një panel prej 4 mysafirëve dhe nuk kemi edhe shumë kohë, po dëshiroj edhe një përgjigje të shkurt nga ana juaj, si e shihni mendoj të ardhmen e politikës në Kosovë, kur kemi parasysh që ka qëndrime diametralisht të kundërta sa përket taksës, veçmas edhe nga partnerët e koalicionit, ndonë se nuk vrejet ashtu decisivisht haptas ato dallime sa përket këtij qëndrimi dhe si e shihni nëse vazhdohet me këto qasje të tyre, si e shihni vazhdimin e këtij koalicioni apo qëndrueshmërinë e këtij koalicioni në të ardhmen? Po, ajo çfarë dua të them, nuk dua të luaj rolin e ndonjë këshilltarit për qeverinë e Kosovës aktualisht, mirë po vetëm dua të jap një observim të përgjithshëm. Sa herë që Kosova nuk ka folur me një zë, nuk ka qenë unike, gjithmonë pozicioni negociator, dhe kjo nuk është diçka e vështirë për të kuptuar, pozicioni negociator në tavolinën e bisedimeve në Bruksel dhe kudo, si dhe pesha e fjalës e qëndrimeve të përfaqësuesve të Kosovës në këto
ambiente negociuese është më e vogël. Prandaj sa më shpejt që Kosova i përcakton objektivat e veta qartë dhe i jep mbështetje të gjithë mbarshme, spektri politik i Kosovës, institucionet qeverisë aktuale, po edhe spektri politik në përgjithësi, sepse këto po flasim për tema që janë të interesit nacional, ku numrat si shumicat e thjeshta, 31 nga 61 prezent, apo 61 nga deputet, 61 vota, këto nuk janë relevante për procese të tilla. Duhet të synojmë 100-shin, sepse po flasim për interesa nacionale. Pra 100 deputet shqiptarë të Kosovës duhet që t'jenë të gjithë bashkë lidhur me proceset e vështira në të cilat e presin Kosovën. Profesor, faleminderit shumë për këtë paraqitje dhe për gjithë këtë përmbledhje rreth zhvillimeve politike në vend. Me siguri që do të jemi në kontakt sërish në edicionet e radhës. Do të kthehemi tani në studio. Profesor Nagib, cilat do të duhejmë faktisht e zgjidhen këto momentum rreth këtyre zhvillimeve dhe rreth taksës edhe rreth proceseve të tjera, veç mos pas këtyre këshillave të cilat po jepen nga Shteti Amerikan, si partneri më i fuqishëm i gjitha proceseve në Kosovë? Nëse i referohemi aspektet politik, atëherë konsideroj që këshillat e amerikanëve dhe miqve tjerë do duhet të merreshin parasysh dhe taksa spaku për një kohë të suspendojë, por jo të hiqej plotësisht, sepse ajo ka arritur këtë efektin e vet në aspektin politik, ka forcuar sovranitetin e Kosovës, respektivisht subjektin politik të Kosovës si faktor ndërkombëtar. Kurse në aspektin ekonomik nuk kemi ndonjë si them një ndikim të fortë në këtë këndvështrim, sepse dihet tregtia edhe bizneset e gjejnë zgjidhjen e vet edhe variante të tjera të furnizimeve, edhe pse kemi pas një furnizim, si them, masiv nga shteti i Serbisë, sidomos me grur, miell dhe me disa të tjera produkte të konsumit përgjithshëm, megjithatë tregtarët tonë përmes Maqedonisë, Shqipërisë dhe rrugëve dhe kanaleve tjera janë furnizuar disi qoftë në aspektin, si të them, legal, qoftë në aspektin ilegal, atë që edhe kolegët e thënë më herët, nuk vrej domethënë ndonjë shmangje ose largimi i produkteve serbe nga tregu i Kosovës. Kështu që në aspektin ekonomik kjo nuk ka pas ndonjë efekt shumë të parë, respektivisht atë që vret, me gjithë faktin që janë forcuar, si them, bizneset vendore, pak a shumë dhe në këtë kontekst e kemi efektin pozitiv që konsumatori është vetëdijsuar, sepse konteksti politik që më tepër i është dhënë si hapësirë vendosjes së taksës ka ndikuar më tepër në peshën e trurit të konsumatorit se sa konteksti ekonomik. Kështu që në këtë këndvështrim efekti është arritur. Mirë, po në aspektin politik prapë konsideroj që duhet të ndëgjohen miqtë tonë ndërkombëtar dhe jo të heqet në tërësi, por të suspendohet për një kohë derisa si të merr vesh Serbia. Më falë se ne kaluam pa jo dhënë fjalën dhe juve, po duhet lidhem mbas edhe ju keni qenë pjesë e qeverisë, e tham edhe me profesorin Valon që rreth kësaj çështje së taksës ka qëndrime të kundërta tek partnerët e koalicionit, sidomos tek dy liderët të dy subjekteve në koalicion. Në fakt fillimisht kur u vendos taksa ishin pra gjithë, nuk ishte asnjë mosmarrëveshje dhe kundërshtim mes asnjë diplomati apo politikani apo subjekti politik. Kishte së një përkrahje të përgjithshme, të them ashtu. Por me kohë kaloi edhe në një situatë tjetër, sidomos me kërkesën amerikanëve, sepse kërkesat e Bashkimit Evropian, ta them drejtën, ndoshta nuk do të mirën shumë serioze në këtë aspekt, për arsye se është e tepërt apo jo serioze që Kosova çdo herë të kushtohet për çdo veprim të saj. Kemi parasysh rastin e Serbisë, sjelljet e saj dhe fushatën e Ego që po bën daçish dhe nuk po ndal asnjëherë me diplomacinë serbe kundër Kosovës, pastaj kemi edhe tërheqjet njohjeve, pavarësisht ta kanë ardhur si rezultati politika dhe diplomacisë serbe apo si neglizhencë e diplomacisë kosovare, si do qoftë kjo, ka raste ku Serbia del dhe thotë se këto shtete kanë tërhequr njohjen dhe Bashkimi Evropian hesht e gjëra ndryshme. Por kërkesa e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, letra Donald Trump, unë mendoj se këtu ka nisur konflikti mes liderëve politik, të cilët disa pro e disa kundër, se në rast të tilla mendoj se vetëm bashkuar, siç e tha zoti Mortezaj, do të thotë do ta tejkalonim këtë situatë. Edhe Bashkimi Evropian e dim qartë se
do shta ka vepruar jo drejt me Kosovën, sidomos me liberalizimin e vizave. Pastaj taksa erdhi si rezultati fushatës së egër të Serbisë ndaj kundër Kosovës në Interpol, me 10%, pastaj me 100%, dhe nuk ishte kjo ide kryeministrit Haradinaj, ishte ide zotit Hoxhaj, zëvendës kryeministrit apo ish ministrit e jashtëm. Do të ishte ide ati, do të thotë vënia e taksës. Por çka duhet bëhet tash, si duhet veprot? Unë mendoj se taksa ka arrit efektin e vet. Dhe siç e tha dhe profesori, ndoshta nuk duhet të hiqet taksa. Taksa duhet të pezullohet. Po kërkojnë miq tanë amerikan dhe çdo herë kanë qenë kranesh dhe asnjëherë nuk kemi pas do të thonë ndonjë konflikt politik, sepse konflikte tjera nuk kemi fuqi as mundësi të kemi ata. Dhe që ne duhet të respektojmë ndoshta një kërkesë të tillë dhe të suspendojmë taksën. Rast mos reflektimit nga ana serbe, që mendoj se Serbia nuk ka menal fushatën kundër Kosovës, sikur u heq taksa, sikur nuk u heq, deri në arritjen e marrëveshjes finale. Çdo herë ka më qenë kundër. Atëherë, kryeministri Haradinaj mendoj se ka bërë një gaf këtë aspekt dhe ndoshta jo që po them unë, e tha edhe vetë për shtet dhe për vete. Do të thotë kjo ka kaluar edhe një luftë, do të thotë politike të brendshme, do të thotë për vota, për elektorat, do të thotë jam i gatshëm që t'jap qeverinë, të tërhiqen për qeverisë dhe mos ta heq taksën, ndërsa pas vizitës sot që kishin delegacioni amerikan, ishte një deklaratë pothuajse ndryshe nga ato tjera që jemi mësuar të dëgjojmë kryeministrin Haradinaj. Sidoqoftë, unë mendoj se taksa duhet pezullohet, efektin e ka mbri, do të thotë, dhe të presim një periudhë kohore, aq sa kërkojnë edhe miqtë tanë, reflektimin e Serbisë apo planet e Amerikës për Kosovën. Albinot, se përmendi pak edhe se kush e ka inicu këtë çështjen e këtij vendimi, a konsideroni që ka garë për pojena se përket marrjes së vendimit për taksën, sepse kemi për dy subjektëve se secili ka pretenduar që thotë unë kam filluar këtë vendim, del subjekti tjetër thotë jo, kjo ka qenë iniciativë e subjektit tonë. Ajo më çëshorake ka qenë me zotin Enver Hoxhaj, ku ai në fillim doli se unë isha ideator dhe tani nuk dëgjohet për zgjallje. Në qoftë se ai ka bën këtë iniciativë ose jo. Zotni Demaj e përmeni këtë fillimin e ndarjes mes figura politike në Kosovë, pas, po them ashtu, rekomandimit, po e quaj rekomandim, nuk po e quaj as insistim, as presion të Shtetit Bashkuar të Amerikës për ta pezulluar ose hjekur taksën total. Vendimi si i tillë është i qeverisë të Republikës Kosovës. Qeveria aktuale udhëheqet nga kryeministri Haradinaj. Dhe ky vendim, e tham edhe herë, nuk duhet në asnjë mënyrë as të pezullohet. Pse po them as të pezullohet? Apo konsumohet për vota, për elektorat thjesht. Tashi, fatkeqësia më e madhe që në çdo akt politik në Kosovë, se që ka interferim edhe mendimi se diçka është duke u shfrytzuar për poentim politik. Pa dyshim se kujdo që i shkon mendja se po shfrytëzohet tani për çështje politike, ky vendim natyrshëm se po shfrytëzohet. Po shfrytëzohet në mënyrën më të keqe, më të vrazhd. Dhe më e keqja dhe më e vrazhd ishte ajo pjesa kur përmes disa presioneve të ulta, presidenti Hashim Thaçi tenton që t'i qes kundërshtarët, jo kundërshtarët, po përkrahësit e taksës anti-amerikan. Te ky ishte momenti më i keq që mund të ndodh një hapësirë politike, siç është Kosova, ku nuk mund me e pas njeriu, jo nuk mund me pas, po nuk besoj në asnjë mënyrë që brenda qeverisë, brenda institucioneve të Republikës së Kosovës, po dhe qytetarëve të Kosovës, sidomos ata që kanë përjetuar në 88-ën në 99-ën, që kanë në një frekuencë të në raport me këtë taksë ndonjë frekuencë anti-amerikanizmi. Dhe kjo ishte më e ulta. Por fatmirësisht se që ul ky lloj presioni, ky lloj marifeti nisur prej presidentit, dhe u bën një farë, si me thonë, tentative që provuan gjindën metoda për dal nga, po them ashtu, nga ky ngërç i krijuar politik, nga spektri politik në Kosovë. Neve patëm një konsenzus, po them ashtu, që rekomandimet dhe reagimet e Bashkimit Evropian mos përfillen, për arsye se edhe zoti Demaj e tha, Bashkimi Evropian nuk përfili as edhe një vendim, as edhe një çështje, as edhe një tentativë të Republikës Kosovës në raport me gjithë kërkesat që i parashtoi Bashkimi Evropian Kosovës. Dhe për këtë Kosova nuk ka kurfar obligimi ta përfillë BE-n.
Dhe fatmirësisht Bashkimi Evropian nëse kur edhe vetë po ndihet që nuk është ka bën shumë presion, ishte zoti Han këtu dhe nuk është që u mor kushte këtë seriozitin më të madh të moshëm për çështjen. Unë e thashë në fillim, rekomandimet e Shtetit Bashkuar të Amerikës duhet të respektuar, por vendimi është i qeverisë Kosovës. Dhe ky vendim nuk duhet të largohet për arsye se me Serbinë kemi provuar tëra metoda për me pas një lloj tentative për të kriju raporte të marrëveshjeve. Serbia nuk ka arrit në asnjë mënyrë të dalë nga i gëzhoja vet. Ju e dini shumë mirë, Taksa nuk erdhi ad hoc. Taksa nuk erdhi vërtet ishte njëri prej momente ku tregum që si shtet, si politikbërje nuk kemi një vizion për të gjetur alternativa, për të bërë pengesë, kemi mujtë gjithherë. Qytetarët e Republikës Kosovës e dinë gjithsesi që në raport me produktet serbe ne kemi pas një traditë, ju e dini shumë mirë, por them ne aludej edhe populli i Kosovës, secili në formën e vet. Garniturat e caktuara politike për dashin rrëzimin e kamionëve, tentativa për reciprocitet, edhe ajo nuk shkoi 40 ditë ishte kur patëm një fazë reciprociteti dhe ngili dhe nuk fituam asgjë. Dhe tani të arsyetohemi se kjo taksë është e vërtet që e pat një efekt fuqishëm, ekonomik nuk e pat shumë. Është e dhimbshme që në mediat në Kosovë thuhet se Serbia i hupi 400 milion, i hupi këtë. Rësori më një kuadrun ndërkohë rreth këtyre shifrave. Mirë, po problemi është që problematika është e mediave që unë nuk jam duke bajt dert si qytetari i Kosovës sa humb Serbia. Unë po du me bajt dert që po fiton Kosova në gjithë procesin, për arsye se jemi lidhur me regres, jo humbje regres. Dhe për pasoj, unë insistoj dhe mendoj të përmbyll që Republika Kosovës me këtë taks, vendimi më pak i analizuar, por me efektin më të madh të mundshëm që ka mujt me bërë qeveria e Republikës Kosovës, që duhet të insistoj që ky vendim të ngjelet në fuqi. Profesor, ke mandej mund të inkuadrohet, po e shoh profesor Nasser don të inkuadrohet në këto pikë. Së pari nuk është mirë të merrem me ato kuj i takon primati për vendosjen e taksave. Po vetëm kemi pas deklarata që janë konsideruar si lloj gare. Po, neve na interesojnë raportet KSH Serbisë, jo raportet e brendshme kush po merr primatin. Në një anë kemi vendosjen e taksave nga qeveria e Kosovës, anën tjetër kërkesën e pezullimit të seqen nga SBA-s. Nëse SBA-ja mbrapa perdeve i thot kryeministrit që ne nuk mund të dimë që ne unë kërkoje, ju mos e heqni taksa, është shumë e drejtë të vendoset. Përndryshe, nëse kërkesa e SBA-ve është kërkes e bërë kështu vërtet, domethënë pa hile, qeveria e Kosovës duhet të reflektojë. Vendosja e taksës ndaj Serbisë, unë besoj që e ka pëlqyer, ka përka çdo mendje shëndosh shqiptare. Nuk ka nevojë të diskutojmë këtu. Por kërkesa e një vendit mik që ta do të mirën, që ka dhënë shumë për Kosovën, nuk mund të injorohet. Politika nuk mendoj, unë pajtona me këto që duhet vendos. Politika nuk bën të udhëheqet nga emocionet, por nga logjika shëndosh, nga parimet, dhe nuk ka në politikë nuk bën. Ashtu siç e kërkojnë të thonë duhet të veprohet. Gjithmonë në bashkëveprim me miqt që kemi ne këtu. Domethënë në këtë rast Shtetet e Bashkuara kemi përmend. Nuk është mirë ne të merrem me këto kush e bëni çka bëni. Ne kemi çdo ditë edhe analistë dhe televizionet e thotë qeveria serbisht është e ashpër. Sa mendoj dikush të jetë e butë qeveria, pa është tepër ulët. Ne duhet të dimë që kemi një armik shumë të sofistikuar, të përgatitur, plus ka një traditë e tjera. Të unifikohet, mos të merrem na me tha Ramushi, tha ai tjetër kryetar. Ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm në çdo lëvizje që e bëjmë. Këto vjen një herë në një herë jo në vit, por në shekull. Prandaj nuk mund të bëjmë sehir pra një gjendje kështu, dikush thumë dikush pa të konit. Madje edhe gjendja në Shqipëri, trazirat atje nuk janë të mira për neve. Valon, më falë që duhet të them. Nuk bën t'i fajsojmë të tjerët ne. Ne në Ballkan kemi 2 shtete gjysmë shqiptare. Pse ne të ankohemi gjithmonë për të tjerëve? Bashkimin Evropian e dim çfarë. Bashkimi Evropian pothuajse vetëm me rastin e Kosovës. Asnjëherë nuk ka qenë unike. Gjithmonë është heterogen. Homogenitet ne e dim që është i larmishëm, prandaj e dim kush është. Ne mik kryesor kemi SBA-n, e kemi theksuar disa herë. Dhe nuk bën të bëjmë se hir kashi. Të jemi gjithmonë kontaktit të përditshëm me ta, dhe nëse ka kërkesa serioze, nëse është kërkesë serioze, heqja taksë,
asë që diskutohet. Nuk ka në politikë, më thonë, zbonë mo? Nuk ka ashtu. Nuk janë keqë për to. Profesor, më duket deshte ndërlidhëshe sa i përket këtyre efekteve në aspektin ekonomik edhe atë përqindjen, atë përllogaritjen e atyre efekte pozitive, po e them kështu, me këto vendim që është marrë për takse. Po atë që edhe kolegët të theksun më herët, në nuk duhet shumë të merrem me atë që apo vajton Serbia apo jo, ose të merrem se sa po humb Serbia në këtë kontekst. Ne vetëm duhet të shohim edhe të analizojmë se cilat janë efektet konkrete edhe politike edhe ekonomike për shtetin e Kosovës në këtë rast. Dihet që para çdo vendosje të këtyre taksave, sidomos të vendomarrjeve të mëdha, duhet paraprakisht të përgatitet edhe opinioni edhe në aspektin psikologjik. Tek ne nuk ka ndodhur kjo, është marrë në atë konceptin ad hoc. Si mbas, më njëherë, bile shumica e biznesë edhe nuk e kanë di se çfarë do të thotë kjo. Atëherë kur është vendosur do thotë që këta janë konsultuar dhe me rrjetin e biznesit. Ka qenë dashur të konsultohet opinioni publik, komuniteti i biznesit, mandej konsumatorët dhe kështu me radhë, të vjen deri tek një përgjegjësish ashtu quajtur sociale. Domethënë te një ndërrim fundamental i konceptit që ka mbizotruar si them në trurin e konsumatorit kosovar që ne pa produkte të serbe nuk mundemi. Na mundemi pa produkte. Kjo nuk e ka efektin shumë ekonomik të Serbia, ju thash edhe herët e theksohet që Serbia në vit vjen në bazë disa statistikave ka diku afër 17 miliardë eksporte dhe në Kosovë kanë midis 400 dhe 500 miliardë 400 deri 500 milionë eksporte, por çdo biznes dhe çdo tregti, respektive çdo shtet kur e sheh që diku të humb terrenin ekonomik, atëherë sheh varianta të tjera. Kështu që nuk humb në këtë kuptim. Por Serbia në këtë koncept, në këtë kontekst është duke avancuar në aspektin e organizimit ndërkombëtar, duke na sulmuar për herë edhe paraqit vetën si viktimë. Po shfrytëzon këtë rast, por atë gjuhën destruktive që e kanë në raport me Kosovën. Gjuhën destruktive. Domethënë atë që kolegët e theksuan më herët, domethënë nuk është marrë Bashkimi Evropian seriozisht me gjitha këto që neve na kanë çnjohur afër 12 shtete, mandej na ka luftuar ashpër në UNESCO, na ka luftuar ashpër në Interpol, në gjitha këto organizime dhe tash kur ne merremi me një kundërveprim që për mua prapë them e mbroj këtë vendim sa është i drejtë, absolutisht i drejtë, mirë por nga këndvështrimi ekonomik nuk ka pasur ndonjë efekt shumë si them një të arritur në ekonomi, se ende nuk e kemi një ekonomia e Kosovës është një ekonomi foshnje. Ajo e don një mbrojtje, një proteksionizëm, por ende nuk e kemi që ka qenë si them një konkurrencë nga Serbia dhe tash e kemi vendosur një mas reciprociteti në aspektin ekonomik. Kjo mas është vendosur vetëm në aspektin politik për mbrojtje të shtetësisë së Kosovës, sidomos nga këto sulmet e fundit e këto 2 viteve të fundit që në aspektin ndërkombëtar Serbia ka bërë ndaj nesh. Në aspektin ekonomik nuk kemi ndonjë prurje të madhe të importeve nga Shqipëria që është pritur, përkundrazi Maqedonia po bën si thënë një sulm në këtë kontekst përmes edhe produkteve të Serbisë duke i sjellë këtu, kështu që Serbia në një farë mënyrë ditën vajtojnë, kurse natën e sjell produktin te ne. Ajo efektin e vet ekonomik nuk e ka humb fare te ne në Kosovë, edhe konsumatorit e ne nuk e ka ndonjë efekt ekonomik të ndjeshëm, nuk ka ndonjë inflacion që është në ngritje, nuk ka çmime ashtu si them të një inflacioni modern, kështu 2-3%, domethënë nuk e vret shumë në xhepin e konsumatorit, por atë që ritheksuan edhe kolegët e dhon në aspektin politik, nëse duhet një mbështetje por asesi të hiqet këtë, por të bëhet një mas pezullimi dhe të forcojmë shtetësinë e Kosovës dhe subjektivitetin ndërkombëtar të ne tek e fundit tek bëmi faktorin ndërkombëtar, nga se siç duket kjo na ka met si mas mbrojtëse kundrejt Serbisë, se nuk kemi ndonjë mas tjetër mbrojtëse përveç Shtetit Bashkuar të Amerikës, Gjermanisë dhe disa vende tjera të cilat janë duke na përkrahur këtë koncept, por në aspektin ekonomik prapë po them nuk ka ndonjë efekt shumë që është parë në ekonominë e Kosovës, në aspektin politik jemi forcuar. Prandaj nuk jam pro heqjes aty për aty, por bëhet një pezullim i përkohshëm dhe nëse nuk arrin marrëveshjet e caktuara, nuk ju përmbahet Serbia, se dihet në raportet deri tani me Serbinë përvojën ka treguar që në asnjë marrëveshje ajo nuk ka qenë konsistente që e ka pranuar. Edhe konsideroj që mos t'i japim këtë koncept tash Serbisë një shans që ajo të afirmohet në aspektin pozitiv ndërkombëtar dhe ne kemi një degradim. Unë në këtë rrafsh të mundësisë së afirmimit nuk du të besoj që janë ose evropianët ose amerikanët aq naiv sa me harru procesin e Brukselit dhe mos realizueshmërisë atyre dokumenteve që nuk i ka përfill Serbia. Për atë unë kam rezervë jo të fuqishme, po të pakontestueshme në atë se Serbia mund ndryshoj në një afat 100-120 ditë që të pezullohet kjo taks për cilën me demek Serbia është duke bën një si më thon një propagandim të fuqishëm
se ky është pengesa, për arsye se neve mos ishte kjo pengesë, kishme vazhdu dialogun. Dhe kjo është edhe në këtë rafsh, në ndërlidhje së taksës me dialogun. Unë them se në qoftë se kemi për të zgjedhur mes taksës dhe dialogut, qoftë në kapacitetin personal, qoftë në kapacitetin e një tentuesi për të njohur dhe shpjeguar këto fenomene, unë them se Republika e Kosovës në asnjë mënyrë nuk duhet të largohet nga taksa. Më përpara duhet largohet nga procesi i Brukselit, i cili ka qenë fiasko për Kosovën. Republika e Kosovës nuk mund të krenohet me asgjë nga i gjithë procesi i Brukselit, që edhini ju dhe ju mirëfilli, se ishte imponuar mes Bashkimit Evropian e Serbisë para 2011-s, konkretisht mas vendimit të GND-s. Në qoftë se dhe për këtë unë them se as evropianët, as amerikanët nuk janë aq naiv të besojnë Serbisë se kjo mund ndryshoj qasje që t'i japet ky kohë pezullimi. Ajo shqetësimi më i madh që mua më preokupon është konkretisht sa është qeveria e Kosovës intensive kohëve të fundit për të pa dhe për të kontrolluar sa po realizohet ky vendim për taksën. Për arsye se kam shumë frikë, thashë edhe në fillim, që kjo taks po din mos me u respektuar nga grupet të caktuara të interesit ekonomik, dhe kjo është shumë e dëmshme. Imazhi më i keq që mund të prodhohet në moment caktuar. Ajo nuk bëhet vetëm nga një ranë, nuk e besoj që është bëhet vetëm nga ana e Serbisë. Do thotë që ekziston një bashkëpunim këtu. Vendosësi i taksës është qeveria e Kosovës, konkretisht shteti i Kosovës, dhe vendosësi i taksës duhet ta kontrollojë ambientin e vet ekonomik. A nuk kupton që kemi qenë në gjumë na sikur mos kishim qenë të informuar që ekzistojnë kanale tjera që mund të bëjnë. Faktikisht edhe profesori e tha, po edhe bashkëbiseduesit tjerë. Ishte njëri prej vendime më pak të analizuar. Dhe këso vendimesh ekonomike mund të marrin vetëm shtetet që janë sui generis, që janë të çrregullta, për arsye se nëse kishte marrë një vendim të tillë, Gjermania, ndaj një shteti të caktuar, kishte me pas debalans fuqishëm ekonomik. Mirëpo, shteti i Kosovës është shtet rast special në kuptimin e kësaj takse, dhe për ata nuk vrehet shumë, sa vrehet vetëm impakti politik. Për arsye se në asnjë mënyrë, në asnjë formë, në një shtet normal mund gjenë barriera të ndryshme, unë e thashë në fillim, për arsye se njëri prej, si më thonë, defekteve të kallëzimit të asaj çfarë garniture politike është në Kosovë, se kanë mund gjenden edhe në këtë taks është vërtetuar që nuk ka një analizë për të gjendur rrugë tjera penguese të madrave serbe. Po ka qenë aty për aty, ad hoc diçka që është e vrejshme fuqishëm. A ka mundur qeveria e Kosovës, Ministria e Tregtisë Sociale me bollak që kemi ministri, me gjetë metoda tjera që kishim e qenë penguese dhe në arenën ndërkombëtare ne kishim dalë pastër, për arsye se më thonë, ne e patëm rastin e Ceftan. Serbia rregullisht ka gjetë metoda penguese për mandrat e Kosovës. Dhe në arenën ndërkombëtare ka thonë një mirë, unë po respektoj ekonominë e tregutir, mirë po. Se nuk është fut kur është shku malli nga Kosova me tiketën Republikë e Kosovës, ka gjetë metoda ligjore të mbrëmshme që shteti mund t'i bëjë këto dhe mund t'i rregullojë këto. Dhe në arenën ndërkombëtare jemi të qetë, për arsye se respektohet e drejta e tregtisë lirë, po paralelisht me këto bëhen pengesa që nuk e vren arena ndërkombëtare, po e vren vetëm konsumatori dhe tregu. Pastaj do të kemi te profesori Nagip, Emanuel, po më intereson pozicionin në këto momentum i Kosovës, ne po krenohemi me këto vendim për taksën që askur se vë dyshim që ka efekt, po më intereson i kanë ngecjen dialog, nuk kemi njohje, nuk kemi antarësim organizata ndërkombëtare, madje thuhet që ka dhe tërheqje të njohjeve të Kosovës. Mendoj se nuk është taksa që i ka bërë gjitha këto gjona, edhe që e bllokon Serbinë, apo mund shkaktoj as probleme në Serbi sa po paraqitet media, po Serbia po përdor edhe politikisht para faktorit ndërkombëtar, çështjen e taksës, dhe nëse ne vazhdojmë me taksën, nuk mendoj se do të arrijmë sukses më të madh se sa kemi arritur deri tash. Taksën mund ta bëjmë edhe vetë qytetarët i bojkotojnë produktet serbe, dhe do të jetë një taksë shumë më fuqishme se kjo e qeverisë. Nëse ne po përkrahim taksën, ne mund ta bëjmë atë vetë si qytetar. Unë mendoj se Ministria e Bujqësisë duhet subvencionoj, do të thotë, më shumë këtë aspekt dhe të ngresë vetdijen që duhet të konsumojmë produktet vendore. Dhe në këtë formë t'i bojkotojmë produktet serbe, sa i përket taksën. Ndërsa i përket çështjes tjetër, tek njohjet, do të thotë dhe fushata e egër e Serbisë kundër Kosovës, kjo nuk besoj se do të ndalët asnjëherë. Çdo herë do ta kemi pengesë në gjitha
organizatat ndërkombëtare që ne do të konkurrojmë. Tash jemi prapë në Interpol. E pa më dhe pra kësaj herë që ka ndodhi, pastaj në UNESCO, pastaj lobi serb në gjithandaj botës, do të thotë aq kanë lek dhe japin për fushat të tilla se sa gjithë buxheti i Kosovës, do të thotë konsumon vetëm Ministria e Punëve të Jashtme e Serbisë. Dhe si duhet veprojmë? Nëse mendojmë se ne me një taks do t'i ndalojmë këto, unë mendoj se është gabim. Këto do ndalohen, do të thotë bashkëpunim me miqtanë. Kështu kthejmë prapë se zoti Maloko tha duhet ta respektojmë Amerikën. Si ta respektojmë Amerikën kur dalim kundër një kërkesë Amerikës? Ti qesëm çaj llokum mirë se erdhe, nuk besoj se një respekt ky. Edhe pse respektin e gëzon plot, por në rastet e tilla do të thotë mendoj se është jo respekt, sikur të them se ne do të veprojmë jem shtet dhe kush na bëri ne shtet? Kush na animoi ne që të vim deri këtu? Kush ishte faktori që ne jemi sot këtu? Ishin Shtetet Bashkuara të Amerikës, ishte NATO, me shtatë ndërkombëtar. Dhe sot ne të thirremi si shtet dhe ne do të veprojmë ashtu, siç ne dojmë, unë mendoj se është gabim. Thash edhe më herët, ka qenë përkrahje e të gjithë spektit politik dhe gjithë qytetarëve të Kosovës fillimi. A arritën do të thotë, apo nuk është arrit sukses me taksën, njerëz të vlerësojnë në forma ndryshme, unë mendoj se po. Ka arrit efektin e vet. Dhe tash kemi ardhur me një pikë ku mendoj se spektri politik duhet të bashkohet, të unifikohet, me këtë qeveri apo me një qeveri teknike, taksa duhet të hiqet, apo të pezullohet. Unë mendoj se me pezullohet. Dhe nëse pezullohet dhe nuk ka reflektim, atëherë mund të bëhet një vendim, një mas reciprociteti. Sta një pasaportën, nuk janë një pasaportën, sti një targas janë e targa, atëherë do të thotë ki arsye edhe më të madhe që të veprosh këtë aspekt. Kështu që, si do qoftë, para disa dite pa një deklaratë Ivica Dačić, ku thotë se së shpejti dhe 6 shtete do të tërheqin njohjen e Kosovës dhe Bashkimi Evropian hesht. Kjo është e neveritshme. Thjesht është e neveritshme. Pa atu ne të shkojmë tash me natet e tilla? Jo. Nëse ne nuk marrim një vendim që taksa të pezullohet, unë mendoj se gradualisht do të zbehet edhe simpatia e Amerikës ndaj shtetit. Profesor, në Gipse e ceku edhe Emanueli Ashkeni një standardi dyfesh nga ana BE që përdoret për Kosovën, kur kemi parasysh që këto kushte dhe këto kërkesa është dashur realisht bën ndaj Serbisë, e cila ka përdorur lloj obstruksionesh për të penguar edhe njohjet e Kosovës, edhe antarësimin e organizata tjera ndërkombëtare, po njëkohësisht edhe në procese tjera drejt integrimit në BE. Pikrisht që në këto vite, gjitha këto bisedimet e cilat i kemi patur ne me Serbinë, gjitha ato marrëveshje që janë në shkruajtjen e Serbisë, asesi nuk është përmbajtur në praktik. Në këtë kontekst edhe sulmet që na bën nga Serbia, tash Serbia vetëm sulmon din të sulmoj, kurse nga aspekti mbrojtës, neve vetëm mbrojmë në atë që duhet ta na njoh Serbia dhe pastaj neve ta heqim atë taksën. Konsideroj që në këtë kontekst ndoshta mos kemi ndonjë hap shumë të madh. Do të ishte ndoshta më rrugës që neve të shkojmë në atë që të respektojë Serbia të gjitha marrëveshje që i ka, mos në sulmojnë në aspektin ndërkombëtar, se jo që thuhet që ka njohje, po njohjet janë në fakt që janë që njohen nga 10-12 shtete, për asaj informacionet i jepen në këtë kontekst nga mediat dhe nga faktorët ndërkombëtar që i analizojnë. Atëherë kur kemi një sulm diplomatik, edhe sulm në aspektin integrimin ndërkombëtar në aspektin diplomatik dhe nuk kemi një mbrojtje të fuqishme, padyshim që institucionet e tona duhet të dalin me një emër dhe me një qëndrim dhe të thonë këtyre bashkëbiseduesve ndërkombëtar që po neve do të ju ndëgjojmë, ju do ta pezullojmë për një kohë derisa ju nuk e në një mënyrë nuk e shtytni, jo nuk e motivoni, por nuk e shtytni në kuptimin e presionit që Serbia t'i ndal këto luftëra ndërkombëtare që i ka kundër shtetit Kosovës, sepse kjo mos nuk është vendosur si mos reciprociteti në aspektin ekonomik. Ajo ta ka bërë këtë dhe ti ja bën tjetër. Kjo mos është vendosur vetëm si mbrojtje pikërisht në aspektin ndërkombëtar, të cilën Serbia neve është kanë dëmtuar shumë. Edhe në këtë koncept, nëse tash në aspektin politik kjo është vendosur si mas, atë neve duhet të kërkojmë masën mbrojtëse në aspektin politik. E kjo është kur Shtetet Bashkuara të Amerikës, NATO dhe Bashkimi Evropian përmes Brukselit të kështu me radhë mos na sulmojnë neve, por ta sulmojnë paralelisht edhe Serbinë dhe t'i thonë asaj ndali
ndalit gjitha këto propaganda dhe luftra dhe si them shantazhe kundër shtetit të Kosovës, atëherë do të ndalë edhe Kosova. Domethënë të mbetet një kohë e një pezullimit përkohshëm dhe jo masë e heqjes plot, sepse nëse heqja plot bëhet atë ditë që fitues në këtë rast del Serbia, por nëse neve prapë kemi këtë, atëherë dihet që Serbia do të jetë më kujdesshme, sepse do ta humbë edhe terrenin ekonomik, se dihet në ekonomi kur një shtet respektivisht një ekonomi hyn në një ekonomi caktuar ose në një vend caktuar dhe në një mënyrë rrënjoset aty për një kohë gjatë, atëherë është vështirë të çrënjoset. Kështu që në këtë aspekt, atë që theksova më herët, konsideroj që është arritur efekti pozitiv në aspektin ekonomik, është vëdësuar konsumatori, janë vëdësuar prodhimet vendore, edhe pse po ndaj prodhuesit vendor, edhe pse nuk e kishim një masë paraprake ose një preventiv si të një përgatitje psikologjike edhe ekonomike të biznesit kosovar, sepse dihet atë që theksuam më herët kolegu që e theksoi, do duhet një subvencionim. Nëse për shembull Kosova importon 120 deri 130 milion tonelata grur nga asaj dhe dini efektiv tash që gruri nuk po importohet, atëherë Kosova ka gjetë një alternativë përmes Hungarisë dhe Bullgarisë dhe vendeve tjera të importojë. Por nëse neve dëshirojmë me fuqizu prodhimin vendor, atëherë këto masa paraprakisht para se ndërmerreshin në kontekst politik, do duhen në kontekst ekonomik që të përgatitet prodhuesi vendor, të subvencionojë, të përgatitet edhe psikikisht që neve jemi në përkrahje të kësaj, do ta eliminojmë shtetin serb nga tregu i Kosovës, do t'ju fuqizojmë juve dhe në këtë koncept tash përgatitet në tërësi konsumatori, prodhuesi dhe biznesi kosovar dhe kjo është një përgjegjësi sociale tash. Domethënë që është një ndryshim fundamental i të gjithë asaj që deri tani ka qenë Kosova dhe tash kemi në drejt një si të rivendosje të re të marrëdhënieve ose të raporteve në ekonomi. Se jam të shku drejt përfundimit të minuta që kemi si hapësirë kohore, profesor, po shohim që tani Serbia ka vënë edhe si kusht që vetëm heqja taksës do të mund ndikojë në vazhdimin e dialogut që është zhvilluar deri tash në Bruksel. Valon, Serbia gjithmonë ka qenë ledhatuar prej Evropës. Serbia ka luajtur cicmic në një kamp me Rusinë, në një kamp me Evropën. Dhe Evropa gjithmonë ka qenë tolerante nga Serbisë. Por ne nuk jemi ata që bëjmë politikën e Evropës. Evropa thamë i ka rrugët e vetë. Ne duhet i kryjmë detyrat tona. Është shumë e ulët që faktorin ndërkombëtar të vi të pajtoj kryetarin e qeverisë me kryetarin me presidentin. Të merret me çështje të cilat ne duhet i drejtojmë vetë. Thash njerëz se thot fjala popullore, njerën vjen vera ka dera. Është moment shumë i rëndësishëm për Kosovën. Si është e mundur që në një vend kryeministri dhe tjetër presidenti shkojnë në një takim ndërkombëtar, atëherë cili është qëndrimi i Kosovës? Ky thot është qëndrim tjetër, ndërsa presidenti kryeministri qëndrim tjetër. Nuk është kjo në rregull. Diplomacia kosovare, në veçanti, ministri i punës së jashtme, besoj që nuk kemi pas asnjëherë më të dobët ministri i punës së jashtme. Ne kemi pas rastin e pranimit në UNESCO, 3-4 orë më herët ministri i punës së jashtme tha u kry puna. Këto janë gjëra, më fal Interpol, lutem. Më fal, ajo është shumë hap i pamatur. Edhe po ta ishte 99% do të thoj, për presin, kemi shpresë të tjera. Sepse është ai moment shfrytëzohet nga kundërshtarët. Po, pra, tjetra, njohjet e ka njohur shtetin e Kosovës për hatër këtij për hatër. Shtetet nuk njihen për hatër këkuj. Ato kanë interesat e veta, kanë lidhje ndërshtetërore me shtetet tjera, me Shqipërinë, me miqët tanë, raportet me shtetet tjera që kanë për shembull Romania me tjera, me vendet e veta, Spanja që nuk i ka arsyet që nuk e do Kosovën, Izraeli e tjera. Këto nuk janë arsye që ne të neglizhojmë. Ne uniteti i faktorit politik shqiptar nuk bën të jetë duhet të jetë në fazën më të lartë mundshëm. Këta duhet të ulë edhe opozita. Nuk ja vlen të mbledhin vota ne. Sot i kemi zgjedhjet të bërë kryen mas 10 vjet e harron. Kosova është e përjetshme. Po luhet me shtetin e Kosovës. Këtu duhet të marrë syqel ditë natë të kokë me kokë domethënë sy me sy të takohen dhe të. Sa profesor nuk kemi edhe shumë minuta, po duhet të lidhen Albinot dhe Emanueli për çështjen e pikërisht të dialogu ku ishim edhe sa i përket punën deshta të ndërlidhem të profesorit sa i përket çështjes së ngecjes së njojve.
është sigurisht një ndër periudat më të dobta të punës së Ministrisë së Punëve të Jashtme, pavarësisht asaj se çfarë ka ndodhur. Nuk mund të arsyetohet për mos arritjen e ndonjë njohje shkaku i fushatës së egër të Serbisë. Nëse ata po bëjnë fushatë dhe ne kena kanalet tona, miqtanë, siç tha profa, duhet të shfrytëzojmë kanalet tona sot, askush nuk njeh si shtet për hotër të askujt. Edhe cilat kanale u përdorën nga diplomacia kosovare. Kishim me muj të tërë edhe me vite mbi 15 ambasada pa ambasador. Do thotë, dhe gjithçka nisi nga problemet politike të brendshme. Neglizhohet gjithçka, do të thotë, diplomacinë e jashtme duke u marrë me vetveten. Dhe kjo është si rezultat i ngecjes së njohjeve, antarësimit në organizim. Unë besoj se prap do të dështojmë, jam i bindur se do të dështojmë në antarësimin në organizata të ndryshme. Gjatë gjithë kësaj periudhe të kësaj qeverie, diplomacia ka arritur të siguroj vetëm një antarësim në organizatën e frankofonisë, gjë që ka qenë punë ministrive të mëhershme, ministrave të mëhershëm, do të thotë, dhe kanë ardhur njohje të cilat kanë qenë në proces. Do të thotë, Madagaskar ka qenë proces gjatë kohës së ministrit Hoxha, do të thotë, dhe vetëm ka qenë proceduralisht duke u kryer ajo. Do të thotë, nuk është merite e kësaj ministri, po pavarësisht për meritave të kujt ka qenë, do të thotë. Kjo nuk ka arritur të siguroj asnjë njohje, asnjë antarësim në organizatë dhe asnjë sukses, dhe nuk mund derisa të thotë se ministria arriti këto apo ato. Ka bërë disa hapje, disa zyre, siç është në Greqi apo diçka, dhe do të thotë mund konsiderohet 100% e dështuar. Dhe në këtë aspekt, nëse ne çdo herë thomë se Serbia po e bën, për ju çon vajzat bukura apo xhona të deklarata skandaloze të ministrit jashtëm, dhe se kjo është shumë idioteske të arsyetosh në këtë aspekt. Do të thotë mos punën tonë nuk duhet të arsyetosh. Ne e dim se po bën fushat tegër dhe do të vazhdoj të bëj fushat tegër. Po cila është, do të thotë, rruga që ne do ta zgjedhim dhe të kalojmë nga kjo situatë. Do të thotë, cila është diplomaci? Po çka quajmë diplomaci, do të thotë. Dhe ne duhet të shfrytëzojmë kanalet siç po shfrytëzojnë ata. Sidomos në ato vende ku Zoti Pacolli ka lidhjet më të fuqishme dhe njohjet të cilat i ka sjellë Zoti Pacolli në kohën sa ka qenë, do të thotë, Zavendës kryeministër, pikërisht ato shtete po tërheqën. Pse? A ka dalë ndonjëherë me një deklaratë me arsyetu se pse këto shtete? Unë kam parë një shkrim me një medium, nëse nuk gaboj, apo në internet, sepse nuk janë realizu premtimet e cilat janë dhënë nga Zoti Pacolli ndaj atyre shtete, kur ata e kanë siguruar njohjen për Kosovën. Unë, sepse kalum minutat, a mundëm i albinat për një minutë, shtu të përmbyllim... Më pak se një minutë. Dialogu mes Kosovës e Serbisë në procesin e Brukselit duhet ndërprehet, nuk ka qenë i dobishëm në asnjë rrafsh, as në rrafshin diplomatik të lëvizjeve, se përket njohjeve, as në raportin e edukimit të Serbisë, në raport me një lloj pranueshmërie në realitetin mas 2008 që ka ndodhur në këtë anë. Si i tillë ky dialog do të përmbyllet, si i tillë ky dialog mirë që është dëshmuar se po del i dështuar dhe duhet dështoj patjetër. Kosova nuk ka asnjë interes ta vendosë si prioritetin kyç këtë dialog. Sa i përket fazës finale, gjithsesi Republikën e Kosovës nuk ka as një qytetar, pra jo vetëm garnitura politike të caktuar, që nuk kanë vullnetin për me pas një marrëveshje gjithëpërfshirëse të obligueshme ligjërisht mes Kosovës dhe Serbisë, dhe të kemi një rahati në rajon dhe të vazhdojnë ato synimet që Kosova i ka në kapacitetin e shtetit që janë integrimet e euroatlantike. Përndryshe, dialogu aktual, mirë që ka është ndërpreje, mirë që ra taksa dhe ndërpreje ky dialog që ishte dështim për Republikën e Kosovës. Atëherë, një falëndrej shumë, profesor Nagip Albinat Emanuel, profesor Naser që ishit sonte bashkë me ne, diskutuam gjëra gjatë për këto tema, shikues të nderuar, kaq për emisionin e sondëm Analizë Dite, ne ju falenderojmë për vëmendje dhe ju ftojmë të qëndroni me tutje me programet tona në vazhdim. Mirupafshim.